Kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha e cilësoi vendimin e KAS për të rrëzuar ankimimin e tij si një urdhër të kryeministrit Edi Rama. Në një dalje për mediat në borrin e kuvendit, Berisha u shpreh se kryeministri kontrollon Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, i cili la në fuqi vendimin në favor të Enkel Eda Libeaj. Është vetëm një urdhër ka Edi Rama. Ky është komenti im. Edi Rama sot është njeriu despot që s'njef asnjë ligj, asnjë rregull, asti moral, që kontrolon çdo qeliz të kësaj administrate të këtij shteti. Por megjithse tashmë ka vulën dhe logon e partisë, Enkel Eda Libeaj ende nuk ka vendosur kandidatët për zgjedhjet e 14 majit, një vendim të cilin sipas kreut demokrat do t'ia diktoj kryeministri Edi Rama. Edi Rama po mbahet si mbyturi me dy pengje, Bashën Braven, Braven Ramen, Braven Alibashën. Ata bëjnë atë që u thot Edi Rama, por nuk ka demokrat dhe nuk ka qytetar shqiptar që pranon një moral të tillë, njerëz që kanë rrëmbyr, që u ka dhuruar Edi Rama vulën dhe mburën se mund të bëjnë prokopimet e kurth. Por brava Basha, edhe po u shpërndan tendra tani. Ai kaplan pallati, ai është vetëm nga Tendra në Tiranë ka marrë 30 milion euro. Berisha dënoi sërish aksionin e qeverisë ndaj Prestige Resort, ndërsa theksoi se shqiptarët do të paguajnë për hakmarrjen e kryeministrit ndaj mediave. Sulmi bëhet sepse pronari News 24 nuk ka pranuar linjen editoriale të Edi Ramës. Terrori për shkak të linjës editoriale dhe i siguroi shqiptarët se qoftë për Ora News, qoftë për Prestige, shqiptarët do paguajnë sa frëngu pulën në kurrizë të tyre aktet vandale të këtij kryeministri, i bëjë thirrje komunitetit ndërkombëtar, veçanërisht institucioneve që merren me fjalën e lirë, të vinë të ndërmarrin me urgjencë një hetim për gjendjen e tmerrshme të mediave në Shqipëri. Lideri demokratëve përmbylli fjalën e tij duke thënë se kryeministri do të ketë fatin e ish zyrtarit të lartë të FBI, Charles Megoni Gal.